Një i dënuar me 25 vite burg për vrasin e dy personave në 1999, në është kapur në aksion blitz nga Renea në Vlorë. Gjeva Irion Uzi, 27 vjeç nga hoshtima, është arestuar mëngjesin e kësaj të shtune. Në tentativë për të shpëtuar arestimit, 27 vjeqari ka hapur zja ndaj efektivve të policis, duke rezikuar edhe jetën e tyre, por pas kundër përgjigjet së tyre, kam bedu i plakosur në këmp, ato kanë rrethuar fillimisht banesën e ti, i cilin dodhet në majtë e një kodre, në mes të pydhet në fshatin hështim të vlorës, rrethorës 4 të mëngjesit, dhe fillimisht i kanë bërë thire të dërzoj dhe të jithë të armën, por a i ka refuzuar duke qëlluar në drejtim të tyre. Në përpjekje për ta neutralizuar, policia ka qëlluar të shumë kërkuar në këm duke lën të plagosur. Pas i kanë dhëndimën e parë, Blute ka ndërguar Jonuzi në spitalin e Burgut në Tiran, ku tashmë në to dhe tja është rezikut për jetën. Gjevair Jonuzi është dënuar në munges me 25 vite Burg për veprën penale vrasje me paramendim. Pas një konflikti, 27 vjeçari që në pashpunime një person tjetë kanë vrar në vidi 1999, Shezai Belej dhe Shkëllqim Gurhanaj. Da Jonuzit, ka pasur edhe një masë arestin me Burg nga e Vlorës për veprat penale, prodhim dhe shqidje lëndve narkotike dhe kultivim i bimve narkotike. A i është edhe në listën e 8 personave me rëzik shmëri shumë të lartë në qarku në Vlorës, të shpadhur në kërkim. Operacioni policor për kapin e ti koduar hoshtima është zhvilluar nga Forcat Speciale Renea, Drejtoria Forcës së posaqme operacionale në Policinë e Shtetit dhe në bashkëpunim e Dretorin Vendore të Policisë Vlorë. Report të Televizion ka rritur të siguru edhe pamjet të operacionin në fshatin hoshtim të Vlorës.